Kjo periudhë pandemie duket se ja ka vështirësuar punën edhe emigrantëve. Ata nuk po mundin dot të ikin për arsye se Shqipëria në shumë vende të BE-s përfshihet në listën e zezë. Por si ka ndikuar kjo në ekonominë shqiptare dhe në vetë familjet elbasanase? Mbrëmja e maturës është një nga festat më të shumëpritura për cilin do gjimnazist, një lloj sikurse është mini matura për nxënësit që përfundojnë arsimin 9 vjeçar. Ndonësi ishte paralajmëruar se për shkak të pandemisë ky vit shkollor do të ishte ndryshe. Situata e krijuar nga COVID-19 dhe urdhët e autoriteteve duket se nuk kanë penguar maturantë dhe nxënës të zhvillojnë festat e lamtumirës. Të paktën janë gjimnazet në Elbasan që kanë zgjedhur të festojnë pavarësisht pandemisë. Hapësirat e zgjedhura nga ta kanë qenë ambiente të hapura, duke respektuar kështu edhe këshillat e ekspertëve. Por mbrëmjet e paktat maturës kanë sjellë edhe më pak prenotime për dyqanet e fustaneve dhe butikët në Elbasan. Pronarët dhe punonjësit e këtyre bizneseve shprehen se kërkesat në këtë periudhë kanë qenë shumë pak krahasuar me ato të një viti më parë. Po tani kanë ndikuar çik shumë dobët në krahasim me vitin e kaluar normale. Po pati pak. Aty ke 3-4 shkolla, po nga pak. Me fjalë më shumë Daskali dhe Kostandini, shkollat e tjera shumë pak. Ka pas shumë pak zemër, jo si vitet e tjera nga në qenë goxha, këto vide për të shkak të situatës, ka qenë shumë dobët. Fustane me qëra, me porosi nuk ka pas shumë, më tepër ka qenë fustane me qëra, se dyqani është për fustane më tepër, qëra. Veç butikëve dhe dyqaneve, ato që e kanë ndjerë njësoj mungesën e punës në lidhje me maturantët janë dhe parukerit. Prontimet e vajzave për shërbime estetike në lidhje me mbrëmjen e maturës duket se kanë munguar edhe në këto biznese, duke bërë që puna të jetë e pakët. Po, sigurisht që ka pasur prenotime, po me vitet e tjera më ulët. Ka ndikuar për pandemin? Po, sigurisht. Situata nga COVID-19 në vend vazhdon të mbetet e tensionuar, duke na risjell edhe një herë në vëmendje rregulla dhe masat mbrojtëse që duhet respektojmë për të mbrojtur nga ky armik i egër.